Me propozimin e kryeministrit Edi Rama, Këshilli i Ministrave vendosi shpalljen ditëzie kombëtare datën 2 dhe 3 korrik në nderim të personalitetit të shquar të letrave shqipe Ismail Kadare. Sipas vendimit, në të gjitha institucionet shtetërore dhe publike të ulet flamuri kombëtar në gjysmë shtizë. Omazhet publike dhe ceremonia shtetërore do të mbahen në Teatrin Kombëtar të Operas, Baletit dhe Ansamblit Popullor në Tiranë të mërkurën në orare 19:00 dhe 11:30 me 12:30. Ndërsa Radio Televizioni Shqiptar gjatë orëve të kryerjes së omazheve dhe ceremonialit shtetëror të transmetoi muzikë funebre. Për organizimin e omazheve dhe të ceremonisë shtetërore ngrihet komisioni i posaçëm në mbikëqyrjen e kryeministrit. Ismail Kadare u shua në moshën 88 vjeçare. Kolosi letrave shqipe ka lindur në Gjirokastër më 28 janar 1936. Ai ka qenë akademik, politikan, ish deputet i Kuvendit Popullor, zëvendës kryetari i Frontit Demokratik dhe një ndër shkrimtarët më të mëdhenj bashkohor.